Unë ndihem. Ndihem, kështu e shoh veten, filloj të gjuajm. Po një sekondë historik, jo vetëm ndihem. Emisioni po bëhet nda bëjmë amfiteatër. Ora, ata artikulojnë. Nuk është. Po mos e tash të sqarosh gjë. Vërtet, vërtet kështu sqarohet tash si me Mllahë Pazari. Tani o. Shikoni, o politika ka zgjidhur me lidhje me konventa. Edhe po lutem tani, a mund të artikulojmë një bizet e mirë? Për studentët tuaj në amfiteatr. Por zotri, tani nëse ke ardhur për një gjuhë tjetër, atëherë e ke gabim. Unë po them, hajde bëjmë një gjuhë njerëzish të qytetëruar. Tani kemi disa teza që është mirë të sqarojmë për njerëz të tjerë. Dhe edhe sikur të ishte e tillë, edhe sikur kjo të ishte imagjinare si komunitet, çështja është kush është produkti final. Nëse ne fillojmë, vjen tash kryeministri bullgar, vjen kryeministri romun, vjen ky kryeministri italian, fillojnë të ndalen. Sepse çka kanë bërë, nëse rilindasit, nuk do të kishim mësuar njerëzve shqip. Nuk do t'i kishin ushqyer ndjenjen e solidaritetit për bashkët, ti nuk do të ndonë shtet. Qa thot ai? Unë jam grekëlla, s'jam fare shqiptar, ai tjetër thonë jam turk, ky tjetër thonë jam serb, hajde ndërtoti pastaj një gjë për bashkët. Hajde ndërtoti, fillon ndaj shoqëria në disa copash, legitimiteti nuk është më brenda shtetit, është jashtë shteteve, gjithë sa që kanë halle shkojnë ankohen për shtetet e tjera, ti nuk ndërton dot një entitet politik. Pra edhe në këtë rrethan, është shumë e rëndësishme që shtetësia të marrë përparësi. Në qoftë se ju e shikoni oligarkët si problem, të njëjtë problem kemi ne që jemi në Tiranë, të njëjtë problem ka dhe që është në Shkodër. Duke u bërë gjithë bashkë mund ta zgjidhim këtë problem. Po nëse ne copëzojmë dhe këtë betejë që është e përbashkët, e copëzojmë dhe akoma më tepër fillojmë të zgjidhim me njëri tjetrin, nuk ndërton dot kur një shtet. Lubonja ka një ide tjetër. Po. Jo, kjo teza po ta zhvillojmë çik më që se. Pra, unë jam dakord që këtu shteti na nëpërkëm të gjithëve. Po kur bëhet fjalë për minoritetin, është një gjë më sensitive. Pse? Sepse një shtet që nëpërkëm të gjithë ne, s'kemi ku ankohemi ne, s'ka kush na mbron, për botën mund të jetë i qetë. Por një shtet ku nëpërkëmben dhe mund futet në luftë ai shteti tjetër për interesat e veta, duke përdorur këta minoritetet apo keq përdorur apo për të mbrojtur realisht, mund të bëjnë luftra. Dhe këto gjëra prandaj janë zgjidhur. Italia ka për shembull Tirolin e Veriut. Sot Tirolin, fal, sot Tirolin thonë Itali, po në veri të Italisë. Atje i mirë i trajtojnë dy herë më mirë se italianët pikërisht sepse ata janë austriak. Dy herë më mirë trajtohen nga shteti italian. Diskriminim pozitiv quhet. E bëjnë. Pse? Për të zgjidhur që se sa të merremi vesh ne ashtu me parimin si thuat e qytetaria më përpara, njerëzit e bien më shkurt. Çfarë po na ndodh ne sot në Kosovë? Parimisht edhe unë jam dakord. Pse duhet asociacione serbe? Aty. Janë qytetar, ti trajtojmë gjithë mirë, ti trajtojmë mirë si shqiptarët ata serbët, edhe pse të bëjnë ata asociacione me këtë? Ndërhyn fuqi që bëm sot nuk hiqen barrikadat thot ai, në qofë se nuk bëjnë asociacionet këtu, e ka njohur dhe komunitetin ndërkombëtar. Asociacion. A i bëm presion dhe vetë serbë aty. Ta shti, i flasim parim. Pra, kjo teze që thua ti, që i regulon shteti se ndryshe bëhet salat, pa ja pra bëhet salat, se bëhet, ja që bëhet salat bota. Atëherë, ai të gjejmë ato rrugët më të mira, se s'mund thua shti, unë po t'jem kryeministër, dhe kam ta oligarkët e mi, për shemë, unë mund t'i lejnë shëngjin, si thoni ju, që të marrë në gjë, se janë ca shqiptarë, ato edhe nga shqiptarë me shqiptarë. Po do isha dy eri kujdesëm t'ja u merë një tokat këtyre. Po, pse? Sepse të më kryon konflikte me shtetit tjetër. Vete deklarohet edhe i shëngjin si grek edhe më rënë punën, përse shpëtuam gjithë. Po mirë ma i nuk deklarohet do të se s'ka bazë. Po pse jo mëse e lam që është në dorë në njëriut? Tani, e tham që është dorë në njëriut, po e tham edhe që ka ca gjëra objektive, thot Zekthi. Po ka vërtet, apo jo? Ka gjua, pra, janë një histori, janë këto gjëra, të kupton, edhe ashtu. Tani, në këtë aspekt, unë them që, për shembull, e dini juve, më zotëri, që po të shkosh në Suedi, me ligjë, dhe je një bosnjak, s'po them shqiptar, po dhe shqiptar, dhe ke një komunitet aty, a i e ka me ligjë, që këta do mësojnë dhe gjuhën antare. A e dini u këtë? Por problemi është që këtë mësojnë dhe Shqipë. Minut, e ka pra për të mësuar gjuhën Shqipe në Suedi. Kur shkon një Shqiptar, e ka me ligjë suedezi. Nuk e ka hallin e madha i që
po më prishin shtetin këta, se po më sun shqip këta, po më bëjnë copa-copa shtetin. Se thamë, se thamë. Atëherë, kjo është shteti i vërtet. Tani, këtu, për shembull, unë mendoj që përveç ne që i kemi shkollat cop-cop, po këta s'kan shkolla. E di që nga ndodhër mua në Kudhë, se unë kam u thu shumë edhe. Kudhë si është një nga fshatrat e njëtë, është afër Qeparojit. Në Kudhës dëgjova ca fëmijën, doja të dija se ku ishte kisha atje për ta vizituar, dëgjoj ca fëmijë që me njëri tjetrin flisin greqisht, se ne bëjmë patriot, më e kështu, flisin greqisht me njëri tjetrin. Kur i pyeta unë, më dhanë përgjigjen shqip, më ata, tak, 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 uk, thashun, po ju, i thashun, qa jeni uk, thashun, të mëndon që, se mëndohet që këta fëmijë flasin greqisht, këta s'din shqip, mëndon. Mirë po mëndon del që Kudhësi, thashim, ka që sa ti unë, më erdi një mësus, një grua, të jemë tha, shiko, këta me originja shqiptarë, tha, po kanë ikë gjithë greqi, tha, këta gjuhën greke, këta e kanë mësun greqi, këta fëmijë, tha, dhe flasim me njëri tjetërin atje. Prindërit i kanë shqiptarë, po gjuhën ata e dinin më mirë greqisht, se sa shqipë. Mua më dhe në përgjigje. Kupton? Kjo po ndodhë aty dhe aty tek ata që i kemi gjasë me shqiptarën. Kjo po ndodhë ata që kanë Itali, kjo po ndodhë ata që kanë Itali.